Të ndërruar shikues, mirëmbrëma, jeni me edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Në vazhdim ju sjellim disa nga titujt kryesor të zhvillimeve të sotme. Të hënën seanca për kuvendin dhe qeverinë ende nuk dihet nëse do t'i bëjë Vjosa Osmani votat për presidente me mandat 5 vjeçar. Artan Grubi erdhi në Prishtinë që t'u kërkojë ndihmë liderëve për regjistrimin e popullsisë shqiptare nga Maqedonia me banim në diasporë. Vetëm në 24 orëshin e fundit janë shënuar edhe 704 raste pozitive, ndërsa jetën e kanë humbur edhe 5 persona nga COVID-19. Ende zyrtarisht nuk po dihet nëse nga e hëna do të nisë pushimi në të gjitha nivelet shkollore, vendimi është pritur gjatë ditës së sotme. Edhe 5 persona kanë vdekur e 704 raste të reja janë shënuar në 24 orëshin e fundit nga COVID-19. Do t'i kthehemi vetëm pas pak sa i teme me informacione shtesë, por flasim fillimisht për një temë tjetër që kanë nxitur reagime të shumta mbrëm e sot. Vrasja e agonist Tetaj, 2 vite më parë në Deçan dhe publikimi i video incizimeve nga familja Tetaj kanë nxitur një sër reagimesh. Ndrimi i veprës penale nga vrasja rënd në vrasjen nga pakujdesia ka bërë që krye prokurori shtetit Aleksandar Lumezi të largoj nga ky rast prokurorin Agronuka dhe ka bërë thirrje të trupit gjykuës që të mos e shpallak gjykimin pa i marë parasysh të gjitha provat. Seanca ku do të shpallej akt gjykimi është planifikuar për nesër dhe gjatë ditës së sotme nuk ka pasur vendim që ajo të shtyhet apo që rasti të kthehet në pikën zero. Kronika në vazhdim sjell të përmbledhur gjithçka në lidhje me procesin në rastin e vrasjes së agonist Tetajt. Janë pamje të rënda të vrasjes së agonist Tetajt që ndodhi në shtatorin e vitit 2018 në Deçan. Pas një procesi gjyqësor 2 vjeçar, 2 ditë para se të shpallet akt gjykimi, prokurori rastit vendosi që veprën penale ta ndërrojë nga vrasje rënd në vrasje nga pakujdesia. Kjo e shtyri familjen e viktimës Tetaj që t'i publikoj pamjet e vrasjes, duke kërkuar drejtësi për të birin e tyre. Reagimet u shtuan pas publikimit të fotografisë, ku shihet avokatit të akuzuarit Besnik Berisha me prokurorin që ndryshoi atë akuzën, Agron Ukaj. Është krye prokurori shtetit Aleksandar Lumezi që u aktivizua duke larguar prokurorin Ukaj nga ky rast dhe duke kërkuar masa disiplinore ndaj tij. Kryeprokurori ka kërkuar nga trupi gjykues të mos e shpall akt gjykimin pa i shqyrtuar të gjitha provat. Avokati familjes së viktimës gjatë ditës ka paraqitur kallëzim penal ndaj prokurorit Agron Ukaj për keqpërdorim detyre. Atë rasti fillon prej fillimit dhe do të merr lëndën tjetër prokuror, do ta përfaqësoj akt akuzën tjetër prokuror. Besnik Berisha, avokati Dorasit Shaban Gogaj, ka publikuar pamje të reja nga kamerat, duke shkruar se klienti i tij e ka përjetuar rënd ngjarjen dhe se vrasja ka qenë aksidentale. Me gjithë përpjekjet e tyre dhe mundësitë pakufizuara që kishin në dispozicion, prokuroria, pala dëmtuar dhe përfaqësuesit e tyre, për rreth 2 vjet të gjysmë nuk kanë arritur të siguronin qoftë edhe një provë të vetme që provon ekzistimin e motivit dashjes dhe qëllimit të zotri Shaban Gogajt për ta privuar nga jeta tashmë të ndjerin agonist Tetaj dhe për të rrezikuar jetën e kolegëve të tij. Ish prokurori rastit Agron Ukaj të mërkurën brëma dha një përgjigje të shkurtër për medje duke arsyetuar veprimin që veprën penale ta cilësoj vrasje nga pakujdesia. Është videoja, mirë po qëllimi është elementi dashjes, a ka ekzistuar apo ekziston? Dhe a ka ditur ky se ashtë armë vërtet apo me gaz? Krejt që aty ka qenë se 2 armë janë konstatuar që kanë qenë aty. Kjo situat ka qenë. Në gjithë këtë situat, baba i agonist Tetajt i Sufi ju drejtua me një letër medjeve, shoqërisë civile dhe ambasadorve. Nuk po kërkoj asgjë tjetër, drejtësi, drejtësi dhe vetëm drejtësi. Gjykojeni në një qast djalin tuaj
në vend të agonisit tim, i cili në një ditë të diel, kur njerëzit normal po shohin, ishte duke punuar për ekzistencën e familjes dhe fëmijëve të tij dhe të vritet në këtë mënyrë në vendin e punës, e vrasësi mos të marrë dënimin e merituar. Por organizatën që e ka monitoruar këtë rast nga fillimi, i gjithë procesi kishte shkuar në mënyrë jo të rregullt. Në mënyrë të kundërleshme, prokuroria e apelit e kryesuar nga kryeprokurori Haxhi Dërguti aso kohe, kishte marrë vendim pa bazë ligjore që rastin komplet ta delegoj në një prokurori tjetër. Shpallja e gjykimit për vrasjen e agonis Tetajt ishte planifikuar të bëhet të premte nga ora 14:30, e vendimi nëse kjo do të ndodh, tashmë i takon trupit gjykues. Për veprën vrasje rënd që akuzohej më herët Dorasi, dënimi është nga 10 vjet deri në burgim të përjetshëm. E për vrasje nga pakujdesia, dënimi maksimal shkon deri në 5 vjet burgim. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Partia Demokratike e Kosovës nuk ka vota për Vjosa Osmanin për presidente. LDK-ja do t'i zbuloj qëndrimet gjatë fundjavës, por lideri Abdi Gjiku ka përsëritur se si parti janë kundër zgjedhjeve të reja, por edhe kundër një presidenti partijak. Edhe në AK thanë se pas takimit me deputet të ri do të vendosin për rrugën që do të ndjekin kur vjen radha për votimin e presidentit. Vetëm çështje teknike është për PDK-n prania fizike ose jo në sallën plenare, kur Vjosa Osmani do të jetë në garë për të bërë presidente në mandatin 5 vjeçar. Partia Demokratike është e prerë në vendim se nuk ka vot për presidentën aktuale në detyrë, të cilës në rundin e parë i duhen më së paku 80 vota deputetësh në kutinë e votimit. Kryetari në detyrë i PDK-s Enver Hoxhaj tha se kandidatura e Osmanit është e papranueshme, e vet ajo personi përçarës i viteve të fundit. E dini që atë qëndron apo nuk qëndron në salë nuk ka kurfa vlere. Vlera është a merë pjesë apo nuk merë pjesë votim, dhe qëndrimi jonë është kandidatura e zonës Osmani është papranushme, nuk e reflekton vullnetin mas paktit të elektoratit të Partisë Demokratike të Kosovës, por nuk e reflekton edhe vullnetin e qytetarëve të Kosovës, me që ka qenë figurë ma shumë polarizuse, përçarëse. Ndërkohë vendimi final i shpartisë Osmanit do të merret gjatë fundjavës, kur lidhja në krye me liderin e ri do ta zgjedh kryesinë e re të partisë. Por para kësaj të premten, Abdi Gjiku do të takoj dy kandidatët për dy pozitat boshte të shtetit, Vjosa Osmanin e Albin Kurtin. LDK synon të shmang zgjedhjet. Ky është dënimi i parë. LDK synon të kontribuojë në formimin e institucioneve dhe LDK synon që institucionet të jenë demokratike, pra të përfaqësojnë gjitha partitë politike. Në veç ati pozita e presidentit apo presidentes së Kosovës. Për çështje tjera, do ta kuptojmë pas takimit që do ta kemi të nesërmen. Lideri i AAK-s Ramush Haradinaj tha se nuk ka përgjigje sot me që qëndrimi i tyre do të qartësohet pas diskutimeve në grupin parlamentar. Si kurse dhe një shanë që parë është konstituimi kuvenit edhe kuptohet do t'jemi pjeshe kësaj shanëse. Pastaj për çdo seancë do të diskutojmë veçanërisht për çdo temë traditës ose ato që janë obligime të grupit parlamentar, por nuk e kam përgjigjen sot. Përveç konstituimit të kuvendit e zgjedhjes së Glau Konjufcës krye parlamentar, për javën e ardhshme partia fituese po planifikon të përmbyllë votimet për qeverinë e re e edhe për presidentin. Ambasadori amerikan Philip Costner të shtakuar sot me kryetarin e vetëvendosjes Albin Kurti. Kosnet tha se mbesin të angazhuar për të ndihmuar qeverisë së ardhshme për të qenë të suksesshëm dhe siguruar vendin e saj si një partner i barabartë në Evropë dhe brenda komunitetit ndërkombëtar. Ai tha se diskutimet e sotme u fokusuan në investimet dhe shpërndarjen e energjisë, përfshirë edhe opsionet e ripërtrirjes dhe qëndrueshmërisë që do të nxisë rritjen ekonomike të Kosovës në të ardhmen. Ambasadori amerikan është pritur sot edhe nga kreu i AK-s Ramush Haradinaj. Gjatë këtij takimi, Haradinaj dhe Kosnet biseduan rreth zhvillimeve të fundit politike, maturinë që tregoi vendi gjatë dhe pas zgjedhjeve të 14 shkurtit. Haradinaj tha se ka informuar ambasadorin se alianca do të jetë zë i fuqishëm që do kërkoj llogaridhënien nga pushteti i ardhshëm. Në sfidat me cilat po kalon Kosova, integrimet euroatlantike, situata me pandeminë, rrimkëmbja ekonomike dhe dialogu
ka partneritet të pakontestueshëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shkroi Haradinaj. Të ndëruar shikues, ju njoftojmë se sonte prej orës 20:30 mund të ndiqni drejt për drejt intervistën me nënkryetarin e PDK-s Xhavet Haliti. E në Prishtinë këtë radhë liderët e Kosovës ka ardhur t'i takoj zëvendës kryeministri i parë i Maqedonisë Veriut Artan Grubi për një qëllim të veçantë. Fjala është për ndihmën e të gjithëve në regjistrimin e shqiptarëve nga Republika e Maqedonisë Veriut që jetojnë në diasporë. Zëvendës kryeministri i parë i Maqedonisë së Veriut Artan Grubi të enjtën ka qëndruar në Prishtinë, ku ka takuar lider shtetëror dhe partiak të Kosovës, derisa temë kryesore e takimeve ishte regjistrimi i popullsisë së diasporës. Siç u bë e ditur në një njoftim për media nga presidenca, Osmani ka ofruar mbështetje Grubit dhe ka kërkuar nga mërgata shqiptare Maqedonisë së Veriut që t'i përgjigje në mënyrë masive regjistrimit të popullsisë. Sipas Osmanit, për te aspekti statistikor, ky regjistrim do të jetë përmbajtësor në avancimin e të drejtave qytetare të shqiptarve. Grubi po ashtu gjatë së entës kishte takim edhe me kryetarin në detyrë të Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhain, ku e njoftoi nga afër lidhur me procesin e regjistrimit të popullsisë. Pas takimit, Hoxhai u bëri thirrje të gjithë shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut që jetojnë në Perëndim që të regjistrohen. Prandaj unë dua që në emën të Partisë Demokratike të Kosovës t'i ftoj kudo që janë shqiptarët që jetojnë në pjesë të ndryshme të botës, që janë në përjardhje nga Maqedonia Veriore, që të marrin pjesë në mënyrë aktive në regjistrimin civil, që të shihet se sa shqiptar jetojnë jashtë vendit, dhe mbi gjitha që të tregojmë si shqiptarët që jemi, si Kosovë, si Shqipëri, por edhe vëllezërit tanë në Maqedoninë e Veriut dhe kudo në Ballkan, që tregojmë që ne jemi në Ballkan, sigur se është faktori gjerman dhe Evropë. Në anën tjetër, Grubi theksoi se shqiptarët e diasporës gjithmonë kanë qenë të bashkuar pavarësisht se nga janë dhe se edhe tani duhet të jenë pra njëri tjetrit dhe të regjistrohen. Diaspora e shqiptarët Maqedonisë së Veriut, diaspora e shqiptarëve të Kosovës, po edhe ajo është diaspora e shqiptarëve të Shqipërisë, bashkë kanë zhvilluar aktivitetet në mërgat dhe tashmë të dalim në ndihmë njëra tjetër, sepse jemi të pandarë dhe të ndihmojnë bashkëtetarëve tanë që të regjistrohen në diasporë, për arsye se rritja e numrave është jetike për zbatimin e të drejtave politike të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Grubi zhvilloi takim edhe me kryetarin e LDK-s Lumir Abdixhikun. Ky i fundit pas takimit i bëri thirrje strukturave të LDK-s në diasporë që të angazhohen më shumë për regjistrimin e shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut. Unë njoftova gjithashtu për procesin e regjistrimit të popullsisë atje dhe më lejoni që nga këtu, nga ky moment, të bëj thirrje gjitha degëve dhe strukturave të Lidhjes Demokratike të Kosovës që janë në diasporë që të ndihmojnë në këtë drejtim. Grubi takimin e vazhdoi edhe me kryetarin e AK-s Ramosh Haradinajin. Ky i fundit pas takimit kërkoi nga shqiptarët të Maqedonisë së Veriut që jetojnë kudo në botë që të regjistrohen. Në fakt ata bashkëtojnë shqiptarët në Perëndim, bashkëtojnë gjithë bashkë Kosovës, Maqedonisë, Shqipërisë, Prishtinës. Muani që i besa, po kësa i here duhet jemi gjithë bashkë që përklarin, ndihmojnë regjistrimin e shqiptarëve në Maqedoninë, pa atyre që janë në diasporë. Krejt në fund, Grubi zhvilloi takim me kryetarin e Nismës Social-Demokrate Fatmir Limajin. Edhe Limaj pas takimit i bëri thirrje mërgatës shqiptare të Maqedonisë së Veriut që të regjistrohen. Njerëzit ekzistojnë atë kur janë të regjistruar dikon. Tash është shansa, momenti, rasti që të gjithë ta kryejnë detyrën, obligimin e tyre edhe kombëtarë dhe qytetarë, duke regjistruar me dinitet si qytetar të vendit se ti përkasin. Theksojmë se regjistrimi i popullsisë së Maqedonisë së Veriut për diasporën ka filluar më 1 mars dhe do të përfundojë më 21 prill dhe deri më tani janë regjistruar mbi 72.000 qytetarë që jetojnë në vende të ndryshme të botës. Vazhdojmë atë, janë bërë sot 22 vjet nga konferenca e Rambujes, ku as pas disa përpjekjesh, Slobodan Miloševiqi nuk ju bind faktorin ndërkombëtar për marrëveshje me Kosovën dhe vendosjen e trupave ndërkombëtare. Andaj, më 24 mars 1999, aeroplan të NATO-s filluan bombardimin e trupave ushtrake dhe paramilitare të Serbisë. 22 vjet më parë u hodh në shkrimi në një letër, e cila ishte marrëveshja e Rambujes në Paris.
E tëra kishte filluar më 6 shkurt të vitit 1999, kur edhe kishte filluar punimet konferenca. Në këtë konferenci, si las gjati diri më 23 shkurt, të po këti viti, iniciues ishte grupi i kontaktit, ndërsa ndërmjetës ishin Christopher Hill nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Boris Majorski nga Rusia dhe Wolfgang Petrich, përfaqësues i shteteve të BE-së. Delegacioni i Kosovës i udhëhequr nga Hashim Thaçi, Ibrahim Rugova, Femija Gani, Jakub Krasniqi, Recep Çosja, Bajram Kusumi e të tjerë, kishte pranuar parimisht propozim marrëveshjen për zgjidhjen e krizës në Kosovë, të cilën e kishte propozuar grupi i kontaktit. Ndërsa delegacioni serb, sado që parimisht pranoi këtë propozim marrëveshje, mbrojti qëndrimin që trupave të NATO-s të mos u lejohet kalimi nëpër Serbi dhe forca ndërkombëtare në Kosovë të jenë në kuadër të kombeve të bashkuara. Edhe rrethi i dytë i bisedimeve që filloi më 15 mars të këtij viti, përfundoi pa sukses. Ndërsa më 18 mars nga këto delegacione u nënshkruan marrëveshje të ndryshme. Delegacioni nga Kosova kishte nënshkruar marrëveshjen e ofruar nga bashkëbiseduesit ndërkombëtar, përderisa nga i serb ishte nënshkruar projekt marrëveshja për veçqeverisje në Kosovë. Por astentimi fundit i datës 22 mars i këtij viti i të dërguarit special të SBA-ve, Richard Holbrooke, nuk ishte i suksesshëm. Më 24 mars të vitit 1999, aeroplanët e NATO-s filluan bombardimin e trupave ushtarake dhe paramilitare të Serbisë. Bombardimet përfunduan më 6 qershor të vitit 1999 me nënshkrimin e marrëveshjes së Kumanovës, që parashitej tërheqjen e trupave jugoslave nga Kosova dhe vendosjen e trupave paqësore ndërkombëtare. Ndërsa më pas, Këshilli i Sigurimit të OKB-s miratoi rezolutën 1244, me të cilën u vendos protektorati, prania ndërkombëtare në Kosovë, UNMIK si mision civil dhe KFOR si mision ushtarak. E në këtë përvjetor të Rambujes, këshilltari ish presidentit Thaçi Adil Behrama i tha se njeriu që mbi shpatullat e ti barti përgjegjësinë më të madhe të nënshkrimit më 18 mars 1999 të marrëveshjes së paqes në Rambuje, sot padrejtisht po mbati burgosur nga ndërkombëtarët në Hagë. Mesazhi që po e dërgon bashkësia e re ndërkombëtare duke i persekutuar ata që i prin luftës dhe paqes mbi të gjitha është politikisht hakmarrës. Ata që e refuzuan marrëveshjen e paqes sot jo vetëm që udhëheqin shtetin serb, i cili kreu krime kundër njerëzimit dhe gjenocid në Kosovë, por janë edhe të përgdhelurit e ndërkombëtarëve, ka shkruar Behrami. Ai theksoi se Kosova, të gjitha të arriturat e drejtashme, i ka fal dy liderëve që treguan vizion në dy periudha kohore jetike për popullin, Ibrahim Rugovës dhe Hashim Thaçit, të cilët kishin guxim të dilnin përpara dhe të prinin ndryshimeve politike dhe historike. E po sot ish pjesëtari i ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe ish deputeti i PDK-s Gari Koci ka shkuar në zyrat e Euleksit në Prishtinë për të intervistuar nga hetuesit e zyrës të prokurorit të specializuar. Ende nuk dihet se në çfarë cilësie po intervistohet ish deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës dhe se ende nuk ka informacione të tjera shtesë. Flasim tani për temën shqetësuese tashë një vit jo vetëm në Kosovë, por në tërë globin. Edhe sot në vendin tonë janë shënuar shifrat e larta të prekurve me COVID-19. Vetëm në 24 orëshin e fundit janë shënuar 704 raste pozitive, derisa jetën e kanë humbur edhe 5 persona. Ndërkaq kapacitetet e spitaleve COVID po shterohen e vaksinat ende nuk janë afër nesh. 5 persona kanë vdekur dhe 704 të tjerë janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë, duke e rritur numrin e të infektuarve në më shumë se 79.700 raste për një vit. Pavarësisht rritjes së numrit të rasteve pozitive me koronavirus, ministrin e detyr i shëndetësisë Armen Zemaj ka thënë se situata është e kontrollueshme, derisa ka bërë thirrje për respektim të masave. Situata epidemiologjike kohëve të fundit e ka pas një rritje. Ne e quajmë të lehtë, por e quajmë të kontrollueshme dhe të menaxhueshme, duke thirrur gjithmonë të ketë shtim të kujdesit, sepse çdo rritje eventuale ka ngarkesa mbi ngarkesa për klinikat tona.
Drejtori i SSKUK-s Valbon Krasniqi ka thënë se situata me COVID-19 në Kosovë është duke u rënduar. Situata me COVID-19 është duke u rënduar nga dita në ditë. Ne po shohim numër për ditë gjithë një më të madh të pacientëve që po kërkojnë spitalizim. Sot kemi 780 pacientë të shtrirë në 7 spitalet e përgjithshme dhe në klinikat COVID-19-s. Këto deklarata zyrtarët shëndetësor i bën gjatë një vizite në klinikën e onkologjisë ku u prezantua pajisja akcelerator linear, nga ku u tha se po bëjnë përpjekje që vaksina anti-Covid të vijë sa më shpejt. Ndërsa drejtori i onkologjisë Ilir Kurtishi ka thënë se me vendosjen e aparaturës onkologjia shënon një përparim shumë të madh. Nga fillimi ose mesi i muajit maj, pacientët tonë, të cilët kanë pas nevojë për këto shërbime dhe të cilët është dashur me dalë jashtë Kosovës, tash këto do ta marrin këtu në Kosovë në klinikën tonë. Kjo pajisje është blerë në vitin 2008 dhe kushton 1.5 milion euro. E sot në softajt Ferizaj të hodh gur themeli për ngritjen e objektit të qendrës e mjekësis familjare si donacion i shoqatës humanitare nga Katari. Në fshatin softajt të Ferizaj të vu guri themeltar për objektin e qendrës e mjekësis familjare donacion nga shteti i Katarit. Përfaqësues institucional të nivelit lokal dhe qendror falendruan miqt nga Katari, jo vetëm për këtë aktivitet humanitar. Por ajo që ka shumë domethënë se është që populli mik i Katarit, përfaqësues të tyre në kujdesen për qytetarët e Republikës së Kosovës. Dhe ky investim e ndihmon infrastrukturën dhe ndihmon ngritjen e kapaciteteve tona, mbi të gjitha na lejon mundësi tjera në shpërndarjen e investimeve. Sigurisht është gëzim për banorët, respektivisht qytetarët e kësaj zone. Edhe është kështu për faktin se kemi një mbështetje, respektivisht kemi një financim nga shteti i Katarit, nga populli i Katarit. Por të dëshmuar mbështetjen dhe mbjell shpresën tash mbi 2 dekada për qytetarë të vendit tonë, nga bamirës dhe taksapagues të Katarit i pranishëm ishte ambasadori Ali bin Hamad Al-Marri. Nënvizoj që marrëdhëniet mes dy vendeve tona janë të shkëlqyra dhe miqësore. Sot jemi këtu për të inauguruar fillimin e punimeve të kësaj qendre shëndetësore, e cila vjen dhurat nga populli i Katarit për popullin e Kosovës. Humaniteti i shoqatës dhe popullit të Katarit në vendin tonë nuk do të mungojë për t'i tejkaluar sfidat e ndryshme sikurse këto të tashmet në fushën e shëndetësisë dhe fusha tjera të ngritjes socioekonomike, thon diplomat dhe humanist nga Katari. Disa prej masave janë në fuqi, shumica e komunave kanë hyrë në zonën e kuqe për shkak të rritjes të infektuarëve të shumtë. Megjithatë, për të parandaluar rritjen e edhe më shumë të rasteve me COVID, është propozuar që të gjitha shkollat në vend të shkojnë në pushim për një javë. Por për këtë ende nuk ka marrë ndonjë vendim përfundimtar të Ministrisë Arsimit dhe organave të tjera përgjegjëse. Kosova çdo ditë më shumë po shënon rritje të rasteve të infektuarve me koronavirus. Spitalet përmbushen me pacient e kapacitetet për të dhënë ndihmë mjekësore po zvoglohen. Disa prej masave janë në fuqi, e shumica e komunave kanë hyrë në zonën e kuqe për shkak të rritjes së të infektuarve të shumtë. Megjithatë, për të parandaluar rritjen edhe më shumë të rasteve me COVID, është propozuar që të gjitha shkollat në vend të shkojnë në pushim për një javë, por për këtë ende nuk ka ndonjë vendim përfundimtar të Ministrisë së Arsimit dhe organeve tjera përgjegjëse. Të paktën kështu i ka thënë RTK-s përmes telefonit zëvendësministri Gjavit Regjaj. Mirë po, propozimi Ministrisë Arsimit për mbylljen e shkollave sipas Mirlin Behlulit nga Instituti Edward ka në vete disa probleme. Çfarë do duhet bënte moshti është kjo, që mos të kishte një mbyllje universale të gjitha shkollave, por të analizohej rast pas raste, pra të analizohej gjeografikisht. Pra nëse Prishtina ka më shumë raste për kokë banori se peja të zëmë, atërë të më zbyllet edhe peja vetëm pëse në Prishtin ka më shumë raste me COVID-19. Në rastet e gjitha shkollat mbyllen për një javë, atëherë opcion mbetet mësimi online, por si pas drejtorit ekzekutiv të qendrës për arsim të Kosovës, Dukagjin Popovci, mësimi online është problem për mësim zënje. Sa kam kuptuar unë, tani shkollat dhe të mbyllen për një javë, edhe pastaj do të shihet mundësia e kompenzimit. Por mund të ndodhë që gjatë periudhës në vijim, për shkaqe të shpërthimit të epidemis, edhe të organizohet mësimi online dhe mendoj që situatat e tila do të ndikojnë në rënjen e cilësisë arsimimit në përgjithësi. Madje Popovci ka thënë se nuk pret përmirësim të rezultatit në testin PISA, duke i pasur parasysh rrethanat se si është zhvilluar plan programi mësimor vitin e kaluar dhe këtë vit.
Që prej vitit 2016, asnjë segment i rrugës Podujë Prishtinë nuk ka përfunduar për shkak të mos shpronësimit të pronave, proces që ka filluar tash gati 3 vjet. Problemi kryesor që në faktin se në këtë rrugë pothuajse nuk ka ditë që nuk ka aksidente. Asnjë segment i rrugës Podujë Prishtinë nuk ka përfunduar. Zgjerimi së cilës nisi në vitin 2016, kret kjo si pasojë mos shpronësimit të pronave, proces që ka filluar tash 3 vjet. Në këtë rrugë pothuajse nuk ka ditë që nuk ka aksidente. Ajo tashmë është shëndruar në rrugë me rrezikshmëri të lartë. Asfalti shtruar para 4 muajve është dëmtuar shumë e mungojnë edhe sinjalizimet. Në këtë gjendje është rruga Podujë Prishtinë, e cila është nisur në vitin 2016 dhe ende nuk ka përfunduar, ndonse projekti për ndërtimin e kësaj rruge ishte 5 vjeçar. Drejtuesit e veturave thonë se punimet e lëna në gjysmë, po a rrezikon jetën atyre. Unë po çudit na kokon bëhet në kohë copa copa që thonë. Sigur me kohë për 20 zonë, tani na popullore që thonë. Jo që paguën për i toksa qytetarëve, duke jo mu arruë. Pra këtë atë qelën, këtë më rrugën për përshivet, hale para se më krye mirë, më që përshtruat gropa po qelën po apën. O është turp, asë intereson për popull, asë sen veç për karik vetë. Këta është të meri zotit, jasë pishe, bon desh e mytën. Në Ministrinë e Infrastrukturës, thonë se procesi shpronësimit të pronave nuk ka përfunduar dhe punimet në këtë rrugë nuk mund të rifillojnë pa u kryer ky proces. Një herë është bërë elaborati i shpronësimit, po kompania që i ka punuar atë elaborat shpronësimit nuk ju ka pranuar elaboratin nga enti katastral, sa të duhet në fund-fundit më regjistru gjitha prona. Kështu që kompania tjetër tashti është në finalizimin e elaboratit shpronësimit, nuk është kryi hala, po është në fund saj, do në hala nuk është dërzu për. Edhe projekti idori i kësaj rrugë është i gatshëm, është i përfunduar, dhe projekti final tash në harmoni me shpronësimet, se ka do t'i, sa do të marrin ato hapsina. Komuna Podujevës është optimiste se qeveria e re e Kosovës do të përfundoj zgjerimin e kësaj rrugë. Ne kemi dërguar letër lidhur me këtë që të vazhdojmë punimet dhe të mos të ketë ngadalësin punimet dhe që një kohë ministria ka ndaluar punën pothuajse përgjithsisht krejt dhe jemi interesuar për këtë që të zhvillohet sa më parë. Ndryshe, zgjerimi rrugës Podujë Prishtinë ishte planifikuar të përfundoj këtë vit. Megjithatë, përfundimi i zgjerimit të saj nuk duket afër. Greva e cila nisi të mërkurën nga operatorët e transportit publik ka vazhduar edhe sot. Ata vendosen që të ndalin qarkullimin e autobusve për të bojkotuar punën. Kurse sot janë dhënë edhe detajet të tjera për mbarvajtjen e protestës gjatë ditës së nesërme. Kjo është marrëveshja mes qeverisë dhe shoqatës e operatorëve të transportit rrugor e siguruar nga RTK, sipas të cilës këta të fundit e kanë vazhduar edhe sot grevën. Kjo pasi, si pas tyre, në këtë marveshje nuk janë përmbushur obligimet ku thuhet se palet janë pajtuar që transportin dërurban të mbështetet bazuar me kilometra të bëra si pas rëndeve të udhëtimit të verifikuara nga Ministria e Infrastrukturës. Nuk kemi ata që dëshirojmë që të kemi grevë, nuk kemi ne ata që dëshirojmë që të mbesin qytetarët në rrugë për shkak të mosmundësisë së ofrimit të shërbimeve të transportit rrugor me autobus, andaj përveç se ne ndihmë keqardhje e obligimit dhe barrave të takon qeverisë për me zgjidhur këtë problem. Kurse kryetari i Këshillit Grevist dha detaje rreth protestës së nesërme para qeverisë së Kosovës. Autobusët tonë do të vinë në Prishtinë prej të gjitha qyteteve, do t'i kemi një hyrje prej pjesës Veternikut, edhe kemi me bën pjesën e rrugës të rreth i Flamurit, te rruga Agim Ramadani në Dardani dhe kemi për 2 orë jemi të plot me këtë defilim të autobuseve. Ndërsa zëvendës kryeministrja në detyrë Albolena Balaj Halimaj ka mbështetur kërkesat e shoqatës. Ajo ka thënë se ndihma e qeverisë për këtë sektor nuk i ka mbuluar shpenzimet e tyre. Ndryshe, protesta do të mbahet nesër nga ora 10 deri në orën 12 pranë qeverisë. Çdo ditë më shumë lajme të rreme po përbëjnë shqetësim për këdo. Këto lajme që po shpërndahen nga faqe të ndryshme të paautorizuara, sipas njohësve të kësaj fushe po bën me qëllim vetëm për përfitime materiale.
Sajtet e paregjistruara që po funksionojnë si portale, por edhe si llogari në rrjetet sociale, po vazhdojnë të shpërndajnë lajme të rreme. Ditët e fundit prej këtyre faqeve në rrjetet sociale ka rënë edhe këngëtari i njohur Nusret Muqiqi. Ai tregon se lajmi në një faqe të paautorizuar e kishte shpallur të vdekur, gjë që kishte shkaktuar shqetësim tek familja. Ai pohon se rastin e ka paraqitur në organet e drejtësisë. Momenti kur më kanë njoftuar disa shok, si në shakatë në thirë, në sretë për shumë një portale, a jetë gjallë, ta shumë në gjallë jam. Hapin e parë që e kom bo është, që kam shkru në portali, kom thonë që është një gënjeshtër, unë jam në sretë, shënë është mirë, jam gjallë, dhe i kom thirë, kuptohet, mas pari e kom thirë djalin edhe edhe bashortë me qenë se nuk ishin në shtëpi, i thirë atash nëse një një diska që jam dhe gjallë, jam se qështë një portale është. Edhe humoristi i njohur Rasim Thaçi Cima, i cili këto ditë po mjekohet nga COVID-19, ishte cak i lajmeve të rreme. Një portal lajmesh, edhe atë e kishte shpallur të vdekur. Andaj djali i tij Artani reagoi ashpër ndaj këtij lajmi, duke bërë me dije se do të ndjek ligjërisht të gjithë ata që kanë shpërndar këtë lajm të rrem. Por këto lajme të rreme që përshpërndahen në Kosovë nuk janë nga komuniteti gazetarëve profesionist, por ato sajohen për përfitime materiale dhe se qytetarët nuk duhet të bien prej e tyre, thot Imer Mëshkollaj nga Këshilli i Mediave të Shkëruara. Kemi të bëjmë me thjesht faqe në mediat online, të cilat e shfrytëzojnë mundësinë që të prodhojnë lajme të tilla të rrajshme. Pra po e them, lajme të tilla ose të ashtuquajt në atë mediat të tilla që nuk janë të tilla, thjesht nuk janë çështje e etikës në media, po këtu kemi të bëjmë thjesht me kriminalitet. Edhe Shkelzen Osmani, si njësi kontrolit të fakteve, konsideron se këto lajme po shpërndahen për përfitime materiale. Ato në fakt nuk janë media, sepse një medium për të qenë kredibil duhet t'i plotësoj disa kushte, duhet të ketë impresumin, kontaktin, të jetë regjistruar si biznes apo si OJSH dhe të jetë antar i trupave vetë rregullu, siç mund të jetë KPM apo KMSHK. Policia Kosovës në një përgjigje përmes postës elektronike nuk tregon se sa është numri i ankuesve për lajme të rreme, por thotë se rastet i evidenton dhe i trajton sipas kodit penal të Republikës së Kosovës. E prej vendeve si Izraeli, Dubai apo Turqia, artistja ndërkombëtare daneze Josephine Lindegaard ka zgjedhur Kosovën për pushim përgjatë rrugës drejt Los Angelesit, atje ku edhe është aktive me regjistrimin e filmave. Prej vendeve si Izraeli, Dubai apo Turqia, artistja daneze Josephine Lindegaard ka zgjedhur Kosovën për pushim përgjatë rrugës drejt Los Angeles, ku atje edhe është aktive me regjistrimin e filmave. Nga perspektiva e aktores daneze, kinematografia e vendit tonë është mjaft mbreslënëse. Do shtadhe në Kosovë duhet bëjmë diçka. Besoj që ka storje të shumta nga lufta fundit. Asi që është filmi i zgjoj që ka fituar çmimin në Sundance. Unë i kam takuar atë grua. Kjo është e pabesueshme. Lindegaard po ashtu ceku për shtypjet e para për Prishtinën. Kjo kultura kafes. Keni kafeteri kaq të bukura, si kjo këtu. Kafeteri e restorante, kaq bukur, nuk e kam menduar këtë, nuk është se kam pasur ndonjë përshtypje, por nuk kam pritur një gjë të tillë. Që nga mosha 5 vjeqe, ajo është marrë me aktrim duke luajtur në disa reklama në televizione daneze. Derisa tani, ajo... Në fund të këtij edicioni lajmesh edhe një njoftim, ka vdekur në moshën 86 vjeçare veterani i arsimit nga komuna e Vushtrisë Fahri Buçinca. Veterani Buçinca u lind në Vushtri më 20 gusht të vitit 1934. Ai është marrë me shkrime publicistike, ka botuar disa fejtone për arsimin, kulturën, trashëgiminë kulturore, si dhe për rrjedhat politike në etapën e parë të sistemit komunist. Fahri Buçinca ishte edhe krijues, kishte botuar Mizoritë Sërbe në Vushtri dhe Rrethin 1918-1956. Safo Begulqini, jeta dhe veprimtaria politike dhe si e menaxhova burgun e Smërkovnicës dhe të tjera. Varrimi i Fahri Buçincës bëhet nesër. Të ndëruar shikues, këto ishin gjitha informacionet që kishim përgatitur për këtë edicion qendror të lajmeve. Ju falenderoj vëmendje, miropafshim.